me këtë lloj çësje mendësie është mentalitet i gambler aty në që luajn blackjack. Që e njofin atë punë që e rrezikojnë me blofe, me pritje, me agrimasa, me kokë forësi, me metoda ndryshme, me emri rezultatin e vetë. Po kjo është krejt ose heqë, që më ndej është që do atë kur mund është me shkaktu seriosisht. Mardojnë të lëndume me Shëban, jenë të lëndume me Bëhin, jenë seriosisht lëndume me Natën, po ata janë organizatë, se kur e kitë lëndume me Amerikën, e kitë lëndume me Natën, se Natën në nënkuptonë Amerikë. Po nëse ka pasur një përparim, edhe në Asamblejnë Parlamentarit të Natës, nga shtetë e vëzhgues në shtetë të asocuar. Po, kush e ka bërë shtetë e vëzhgues? Ne jemi që 10 vjetë në ulë që aty, aja është, aja progres. Ta shpekti statusit që kemi mërë para një mujë, dhe dhe ne bëmi antarë. Kjo është shenjë që në 2028 ne mundim më afru në partneritet për paqe. Pra është, po konsideroni, projekcion i LDK-s? Projekcion i poplit Kosovës, se ka bërë shumë qeveri, jë ndru, jë shku, por projekcioni për NATO-në Kosovë, projekcioni për administratën ndërkomtare, si fazë kalimtare, për pavarësinë e Kosovës, për lirinë e Kosovës, është i LDK-s. Edhe cëtën e ka besu popullë i Kosovës, kështë projekcioni i madhë që ne e kemi bo. A është Kosovës atë ma pa mbarën se që ka qenë para një mujve? A është ma e lirë se që ka qenë edhe a është shtrim sovraniteti, pavarësia? Jo, nuk është ende. Për këtë arsye LDK-ja ka ende misionin e vetë, që me i rujtë mardonit e veçanta me Shëban dhe me partnerët e saj dhe me vazhdu me bo lirin të prekshme për çdo qytetar të Kosovës. Qëka të nënkupton liria? Liria është individuale. Një prokuror, një vend që se ka krye prokurorin sot të eminum për shkakt motive politike, aj si qytetar nuk është i lirë. Në vendin e vetë me shiju të drejtën kushtetuse për shkakt që bëhet pengë për një në nëshkrimë. Dikujna, për një nati, diku është dhe në kuvend, së më ka pëlqy emni, edhe së më botë pa më pëlqy emni. Dhe mënë, ja kufizojnë lirin me vepru, që ja garantën kushtetuta e Kosovës. Në që të kuptim, na do të me kuptu lirin. Liria, më nuk është i lidhën me Serbin. Liria, a është një qytetar turk, bëshnjak, një qytetar sërb, sot a njët i lirin Kosovë, sa e përjetën Kosovën, a përjetën baravar Kosovën. Dhe më tutje ne përflasmi për mos kontrol të një pjesë e teritorit, a lo flasmi me Bajrak. Do të kemi edhe shumë tema për diskutuar, zotë Aziri, ka një proces tjetër të rëndësishëm në fundjavë në komunat verjore, do të ketë një votim për shkarkimin e kryetarve në veri, por ka një bojkot